Ma bon ai duhet ata mi tjerë ta tonë në Ballkan. Thash, po më duhet të në Ballkan është 100% që nuk thuhet. Ato, tash duhet ato, ato ta duhen po me graja këtyne, une. Po në Bekimi, atje edhe e dunat, ato në Ballkan. Unë e di se e vetë, urdulli ka metë në durë, e në vonë në mjatë në hekra. Ata që unë mi tenë, jënë tue, ato e ka dujtë edhe tre pluma të të antenë. Dhe i Brendiku, në vend komandant u në kuj i Togerit, më thot mu, thot, a ju hak mirem tash na ynet e mojmë jashtë. Na me mojnë jashtë, nuk dashe me në emru shtabin, me në dhonë lejen me mojnë. Edhe na nuk e në emrujmë kërkan, he. Edhe, thuhe mune, dhe i Brendiku Vitra Miftari, o në dëshmoraj, edhe shkuem na mi të ijet në shkollë. Ka shkuem anë u dashe me kalu një për pikë brigadë smolit të nena edhe një farë djali roja i halit toka i Shqipnit. Edhe ajo dëshmor, po në atë vendot, me ta i dëshmor. Na thot, ku një ashoni, tham, na me në bojë marak, e jem ashoj me të lmush ijet në shkollë, shaj hakmarje të në ranë mina të ashu. Edhe thot, a po me me edhe mua, se edhe unë kom të, se nuk po mlojnë të vinë një të juve po të po mlojnë. Thot, thomi jo, ti mundesh me vendos për veti, na nuk, atë nuk të marim, atë nuk njalim, se nuk jeti grupit tonë. Ani veç ju pranom një se edhe ai vjen pa veç kërkon, edhe i lënë dy roje tjera aty, ta a nuk ishin pa të ngutë, ne ishim para tyne, edhe kemi imi avit është kanali që i furnizohet pa nxenjere dënite për i fijet, imi avit ai kanali, edhe vitë u po një farë, thujmë pëndllam një garazh, ta i vitë mitori, hy në atë garazh një të M84 një të një termine, të shkolla opera të ta, edhe me mitraljen. Unë isha një mortoj 500 granata hedh, granat krahut, ai dhe i Brendik me snajper. Edhe Bekimi thot, unë du me dal anej kanalit, e mua vit apet të me të më mhut, bile plumi parë me të më mhut, me o 100%. Tha, Bekim, dije, se me atë me kalu kanalin, është pak problem. Duhet nejtë, apo të nej kanalin, ai do i veç murat. Tash një shtenë aty në bërë, ishin dalë mi tenë, ma i të me krahu, a ishin tre katër, ishin në mi tenë të urën të ndili, në balkon shkollë, që ka balkoni vogël, ishin dalë një të kryrojen pasqyre. Aty edhe, ma bën ta, ai duhet të ta mi tenë ta të tonë në balkon. Thash, po më duhet të në balkon është 100% që nuk thuhet. Ato, tash duhet ato, ato ta duhen po me graja këtyne, une. Edhe unë rime, po për para meje, ish një vraktor me do bagrena. Edhe nuk e kisha pak pa mujtë në me gjujtë në drejt. Ai të halit to, ai ish me një automatik në duhet afër meje, ato ma bën mu tha, ka do me gjujtë i tha, i veç mundesh me këtyrë, nuk i nevojt, i veç mundesh me këtyrë. Edhe shkon Bekimi, atje edhe e dunat, ato në Ballkan. Unë e di se e veç urdulli ka metë në durë, e në vonë në mjatë në hekra. Ata që unë mi tenë, jënë tue, ato e ka dujtë edhe tre pluma të të antenë. Ta ata ka mujt edhe në një me vrat, e po edhe ata ka mujt edhe mu rëndu mu rujt e qitë, a aty nuk e di që të në Ballkan ai nuk ka livrit mu. Si ka gjujt y, i ka nolja u bo ina, o njerë gjuj me mitraljet me të mujt me sulmuat, a mu tërhekaj. Edhe ai ka bo mu tërhek, ka njës me gjujt, ata e kom tu, mortaje në në gati drejt me mu këtu edhe kom shkrep. A ne edhe ma ka bo kë të i halit toka ma ka bo e, ja e ka din hak i bo largo se ka me naro neve për mi, tha. Ti mundesh mu largue, edhe ka ro min ditë të burrit shkollë. Bashkë u unë tjetë atë e blindat ato edhe u mundu me mësu të gëzimit kë, atë të u ka ro ajo, u ka krit ajo ata shjetë të gjujt mu. U tërhek ai, Bekimi mi tërhek nja dhe tash, ka një për pika i bo alarm tash, që na gjujt e më aty dhe të dhonë alarm në përforcim pikave. Ta kur edhe në atë ruajt ku ish unë të hali, ishin dalë ata brigadat më litë komplet ata brigada në dhe një gatishmërie, ha, o, bo, tham, na umi i dytë në mshkije që u hakmurëm për shokë tonë. Edhe tash ato e dënun ato pse ai o dal po kërku leje. E kishin dënu me 48 orë me naj në vend roja. Të më të irë dërët, e i këndonë ve e me të ta djem e më knaq në zemra. Ku edhe më knaq o tash, na më omë shajtë ato më bën, më bën ai. Edhe ai nuk në mesin tonë ai Bekim Prendiku, një djali, janë të konshëm, a, ma dashinat, a, tash pa dënimi marim na. Tash ka dhe, misionin na krym, çfarë dënimit na jepni ne pranojmë, edhe jemi hu. Ma të parim e tyne, që ka mrit e na Shkëlzen Haradini me Fatmir Limonin edhe, nuk e di me kon tjetër, në sa u Agim Selmoni, a Bujari, apo, sa ta i ka pas ai mas afërmi, edhe kur erdh, tha, ha dashinosh, o bo, tha, qështu, qështu, Komandant, a keni marrë leje prej najkuj shëndët e prej zotit edhe prej teje, ai na dojke neve janë zakonisht. Thash edhe, ti je ai që na pështon të nishin radiolidhje, Dauti, Ramushi prej Jabllanice, raportoni për gjendjen. Ato a me intervenu ajo, edhe raporton Shkëlzeni, thonë çdo gjo në rregull, çdo gjo në favor tonin, gjithçka është edhe çdo gjo e qetë edhe më të Ato, ja bëj, tha, ku, e kush, a ju gjujtë në juve, ato tha, jo, unë e gjujtë me mërtoj, që shtu, tha, i po, tha, pes breza, një komongi edhe katra, ku në mirë afroma në shtab, tri ki prej meje, tha, ato dhuratë. A ju gëzua e Bekim Prendiku, se ai tash na, na shpërblej, se jo me na dënue. Ato dhe, po po tha, kush a nuk guxon a asnjë tonë, a bravo ju po, tha, veç mo mos, Shkoni pa mu me pa me lajmëru.